E hoqim se këto shumë do ta vrasësh, se më lë trenat pa gjumë, do ta varr. E morëm pastaj, morëm ato vajzën tjetër, morëm telefon që ka në Tiranë, i thamë i kështu është gjendja. Merre të paktën mbajti atje se do ndodhë një vrasje. Ajo ka stres, shikon këtu çfarë gjendje ka. Me serojnë, çfarë tante, çfarë kishin të hanin. Çfarë do bënte ajo vajzë, 26 vjet, e sëmur. Tani shtruan në spital, nuk pyet njeri, me serojnë, edhe kempin e ullën, si shtë thash, të paktën një ndimë, ose çfarë është dhe ndima 30.000 lekë, një punë. Se ka mundësi, kanë vënë aty pastruse, kanë vënë saj që s'ka nevojë. Nuk janë në gjendje të këtyre. Le që ishte dhe vëndi punës atje, po dolin pensionaje, po vire të hajnë një capu këtë kjo, me se të rojnë, është gjuna. Kjo di se fola shumë, po kjo është gjendja. Këtu që na tregove, ky është Leskoviku. Ja, ky është Leskoviku. Ky është apo Pedonali, a thuaj ma ti, mos të themu. Këtu ja e në Leskoviku, ti. A, të këtë janë. Unë e pash Leskoviku, unë për këtë erda, për vetë, për parë Leskoviku. Këtu e ke, ja ku e ke Leskoviku. A në zire njërë, e në shko një unë. Dëshosh, po dëshosh kur të dalë, se tani e gjyruam. Do piqet. Kur të dalë, do të tregojnë. Ky është bëndi Leskoviku, të vla. E ke parë kërdole në ajo? Këti ka pasur. Kërës të leskojit, ola, atje më ta në cërçka. Shati cërçka, atje atje më të. Ja, atje më të neve. Aje që duket për te? Jo, jo, jo. Është gjatë, jam atan, po shumë. Një në është në bropë, atje. Kërës ajo... A, në mrapa. Pa. Atje të neve, sonde. Atje të neve, sonde. E mërë atje që atje më të atje. Atje dhe vetëm në mësak. Asaj thonë, atje kam qenë në mësak. Asaj kam prezu të rëmalet. Me këmë? Vetë me këmë. Me lopë? Me lopë, jo me lopë, me mbaktimi të tëra. Me në të tëra? Me shqera, me posenani, me Leskoviku, me Gërmënjën, me toni kam qenë. Në këmë tëra? Në toni, da thotë, kam qenë, ka qenë qërë. E një, toni dhe. Jo, Gërmënjën e një. Jo, Gërmënjën. Edhe Gërmënjën e tonë, atje më për nukëtja. Pa në sotirë atje e tonë. Në peshku, që i thonë peshku. Ka vajtë dhe bilera atje në amatje. Kush ka vajtë? E dira ama. Mirë ka bërë. Kremë ministri. Po. Leska Viku, i Tiranës. Atje e kemi vajtë, abrë. Një gjatë një. Sa se i kre gjatë. Ikëm. Shëndet. Shumë falem derit. Ju do vinë ja do rrinë. Ai shëndet po, i mirë. Jo, më do dalë dhe unë për ja dhe pak. Si gjithë të tjerë edhe ne, erdhëm, dëgjuam, e ikëm. Shumë falem derit. Në urin e telefonit të rakis nuk ma dhe. E do t'imin. Po mu, të kujtë. The do shes rakite. A, o, unë ja lashit. Hajde. Jo, unë ja me shpet. Në thash. Hep dhe e bunë. Dhe ta dëni ka, jam unë me shpet. Në ma. Ska mu, unë ja lash. Kujtë ja lash ati me syze. A, okej, në regu. A mi shet dot? Po në më numrin, që shpa numër si do të marrën telefon. A, më shënohe. 069. Në shkëtë e me një rakia. Kevin, në do në do në. 069. 24. Po. 65-713. 65-713. 713. Edhe unë jalash. Unë, po është tërë Leskoviku, që në mbeti rakia në shpi, dhe s'kujdesohet asë njërë. Shraki është? Raki rushi.
Kemi vetë ma rrut. Në 4.000 lek litri. Kardinal? 4.000 dhe se 600. Ti vetë kishe 5 kuntal. 500 kile, me 4.000, 2 milion po. Ploti. Edhe e është atje. Edhe ka dhe tjerë plot. Po, unë kam 5.000. Ja, kështet. Ka shumë këta, po. Po ti që kemi? Ngeli atje në shpi, jo ky, po gjithë le spodikus, për 600 dhe. Po ti hape grupi. Edhe 4.000 që zdo gjurit, dhe ajo prak. Edhe i dërgon me fugon, po të duan në Tiranë, po. Po. Dhe merë dhe 5.000 lek fugoni, më po nuk u gjej më mishteri, na merë dhe 5.000 lek një bidon. Një bidon e merë shoferi 5.000 lek. Që në? Ne ngelemi, po thuaj se në fitojmë qerekun e lodhjes që eqi. Qerekun. Unë vetë punimi më vajtë 120.000. Që e kemri no? O ta shi do të Juli, Juli. Tarë jenë lidhje, së përkat jenë. Një, unë jam mundi ta. Dela një mundi ka qëllani. Mundi, atë mundi. Po emra se o more këtyre? Mundi. Edmond Qulani. Të tërme Qulani. Shnoj, këtë janë Qulani, se do bësh një ashtu, po... Në cila shpi vajtëm? Në shpi e mundi. Në shpi e mundi. Ti marrë shto, emrat. Në emrat. No, të gjithë me si mbillur, jo me si hapur. Ha. Po lërë me si mbillur me emrat nuk u gjinde. Ha, po. Mirë, nuk gjinde. Direk e ti se të thakë këta më përpara. Ja, këti direk të shkruaj unë internet. Po, me 7-1-3-shin, e mora, e mora. Kjo është të trejtë ta janë? Ja, ja vërë shokë. E di kjo këshiria ka. E kam. Bi interesohem pa interest, ja këta e din shumë mirë, vetë shumë bi interesohem se më vjen shumë keqë, nuk e di, kam shpirtin e, kështu që nuk e di nuk të të them, po shumë keqë. Me, o tha, bë. Siguroj do të në jeshtë qëtësohem dhe vetë. Unë jam Juli. Juli. Një loj, mos e vremë një, leqë të në këta. Jam nga Borçi, Sarandës. Do flasëm, se të vërdalë. Pa brega djevështë. Një të anëtë një mbashke. Armand. Pa gjari. Monika. Arë kikaj me gjeri? Meo. Aje është Sulua. Aje është po të preqë, unë i po të preqë. Aje është nga Tepelena. Pelena, aje të Pelena. E, sjaro, t'i hullu ta një fjallë për fjallë, se të mori vesh. Haj, falim dirit shumë, zëmi qini mirë, më nga bërë një ditë qka për këta... Qa t'kemi ndorë? Në dy në një. Allah. Ikam, do flasëm prapë. Shpresoj më, shumë falim dirit. Shëndet që në. Do vim një shumë falim dirit. Hajde një, që të thëmë. A me kemë dirit. Një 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 pasë. Se i ngri ujku ato. Tu mbi jo qepo. Qepo. Ujku se s'ka s'ka par qepo. Qepo një ma. Kam të një qepo një ma. Në Tiranë s'ka, po se jam në Tiranë. Kam nga Borçi, Tiranë. E shikana? Dale, për gosfoj. Fol, ti se në YouTube do të dalësh, e do thuash pas taj pëse fol e ka e qumë.